Ishtë diplomati i Kosovës Blerim Canaj, thotë se delegacioni Kosovës në asamblen parlamentare nuk as një ndikim në NATO. Canaj në një prononcim thotë se avancimi i statusit të Kosovës në asamblen parlamentare të NATO-s nuk është hap konkret dritë partneritetit për pache. Delegacioni Kosovës në asamblen parlamentare nuk as një ndikim në NATO. Kosova dërgon deputet vëshguës në asamblen. Nuk është hap konkret dritë partneritetit për pache apo ndë një relacionit të posaqë me NATO-n, potencoj Canaj ka të bëjë vetëm për statusin pjesëmarrës në takime, i cili paraprin antarësimin e plotë në Asamblen Parlamentare të NATO-s, por nuk ka të bëjë drejt për drejt me antarësimin në, në NATO. AP e NATO-s është strukturë civile e NATO-s dhe nuk është pjesë në strukturat organizative në kuadrë të NATO-s. Ka një rol konsultativ për shembul rrëth qështjeve të demokratizimit apo qështjeve të tila. Shtojë të